Ne, në fund të fundit, e dim që vetëm çmimi nuk e kemi ble, sepse publiku e ka dëshmu që në performancën e parë janë zgjuar duke këndu. Haj me det, thash farë deklarotë të del një herë. Se me qëto veç umsova. Qashto qysh e kom shkru, se pytja ma e shpesht ka qenë edhe aj dyshimi nga jona që gjithmonë ekziston për një këngëtar, ajo ana negative që din... Që kymi publik që bot, zakonisht të se nuk munden me dash gjithë, kuptohet, edhe gjithë jenë ato aludimet e ka ble qmimin. Për çdo vit flitet ashto, ndoshta qmimin mund është me ble po publiku në asë njëherë, kështu që për atë arsye kom thonë që publiku është aj që e ka dëshmu qysh dëgjimin e parë të këngës Duje. Për deri sa ki dole, ki demantu në një farë forme për mes kësoj deklaratit, kam vrat, kam peshu këto komentet negative? Sa dhe që munde me thonë që nuk dëvrojnë, prap se prap është një farë plage që të bëhet për brenda vetës, po thjesht nuk ke ko me u marrë me komente negative, tu konë me u përqëndru të aj synimi pozitiv që e ka këngëtarin këtë rast, dhe mos na që ishim me një përgjithsi shumë të madhe dhe gjithë familja të angazhum, nuk e kisha veç vete, nuk e kisha familjen që... A, është një presioni pak ma i madhë kur i ki, po. Për shembull, shumica fëmijëve të ndojnë mi kursy nanën e babën. Po. A, kishe presionin ma të madhë kur e dishe që mbrenda këtyne komenteve po involvotet të familja jote? Po, që ajo është... Dhim. Ka jem e dëpt që... Sa dhe që mujnë me folë për ty personalisht, kur vjen fjallat e familja, ndryshon pak emocioni, si pozitiv, si negativ, po prap se prap ne s'kemi dasht me umar me fjallë dhe komente negative që na ka njep negativitet, sepse ne e kemi pas për qëllim me arrit ato që e kemi ndru që shumë vite edhe nuk kanë vend fjallët negative, se unë e thashe dhe ma heret, veç kom fillu me umësu, jo veç për këtë rast, po tash gjithkohë, sa ma shumë që ecë një artist, qaq ma shumë komente negative ka me pasu. Unë jëm e pajtu me prej fillimit që gjithë nuk munden me mdasht, po të pakten nëse hindi kush me vlerësu, du të me pasu këgja pesh ose këgja diturime dit me vlerësu një artist të muzikës live, ose një artist që ka bo shkollë për qatë profesion që e ka, nuk munësh, nuk i takën gjithkujna me dalë me folë. Kjo fitoria Albinës.